është për të ardhur keq, është e papranueshme, është e pakuptueshme që në një ditë të tillë krejt normale të na ndodhin ngjarje anormale, të goditet policia e shtetit në krye detyrës. Policia e shtetit është vetëm në një shërbim, në shërbim të qytetarëve për të mbrojtur qetësinë, rendin dhe normalitetin e jetës qytetarëve. Konstatojmë për fat keq që ajo sot është goditur nga qytetarë të papërgjegjshëm, të cilët në shkelje të plotë të ligjit ngren dorën mbi policinë e shtetit, po ashtu policia është goditur edhe nga përfaqësues të caktuar politik, të cilët po ashtu në kushtet e papërgjegjshmërisë qytetare dhe politike inspirojnë dhunë ndaj forcave të policisë shtetit. Qëllimi i ardhes time këtu është të shpreh solidaritetin për punonjësit e rendit, të cilët me përgjegjshmëri të lartë, me profesionalizëm dhe me durim shembullor përballojnë skena krejtësisht të papranueshme dhe të panevojshme. Në qoftë se sot kemi një konflikt të disa qytetarëve, të cilët janë të babazuar në ligj me autoritetet civile, ky konflikt nuk ka asnjë arsye pse të spostohet ndaj policisë të rendit. Janë një numër i konsiderueshëm policisë të dëmtuar, madje edhe me dëmtime të rënda, të cilët pa asnjë shkak, pa asnjë arsye paguajnë një çmim të pameritur. Dua t'ju bëj një thirrje të gjithë qytetarëve të vendit tonë, të kuptojnë mirë që policia është policia e tyre. Do t'ju bëj një thirrje edhe për përfaqësuesve të politik caktuar, të cilët mundohen të krijojnë kapital politik nga një konflikt civil, që të distancohen nga dhuna dhe nga aktet e papërgjeshme dhe të vihen në mbështetje të policisë, e cila e theksoi njëherë është policia jon, policia e shtetit shqiptar, policia e qytetarëve shqiptarë.